Moj zeshkanja ime, shikimi yt m'djeg si zjarr. Bashkëshorten e kam bjonde. E çka u bu kjo zeshkane? Do ta pres një kompozim nga kompozitori dhe e kam bashkëvendas timin. Po. E bin 20 shaja mi pat shkru. Të lloj-llojshëm sot i di. Unë e maj men, ndoshta Bini shumë të vogël, po megjithatë ka pas nga talentin e ka një halit shumë në formën e muzikës. Do me thonë, në këtë kontest pe them se kënga Zeshkanja ime sa e di. Zemër djali që dashuron, dashuron, kuptoje një dashuri t'sinqertë. Tash 2 orë e kam bicikletën. E bleta, me njëherë pata ble një bicikletë. A i keni rujt pikturat që keni bo? Po, kam shumë, shumë grafika, akademia e artit, edhe s'pakun 3 mujt i thot guz. Ej, je kja bërë ploni se me pare kum ble ato. Piktur, je kja E s'paku shkon ploni. ndryshe. E këte, ma shumë.